këtu me kanin jom. Atë që shumë ka dole e qes për njerë që shumë konë vetën, në lobi vetën kesh me do tjerë, e smujtë e mu gjithë me kanin. Vish kur më dull njeri për aftyre, ta në e shini qëto, e qes. Për si morëm qëtu edhe do pare. O kani, a po të pëlqen që kjo? Që shumë ndru? O! Ti i kipi për lidhve. I zi, zezak, oho. Në solarium jë më kun. E cko? Hamza, po të pëlqen që të këto kofera, a? Po, Që që? policia. Këtac! Lej! Me bomb. Merë nga pishtujt, kani, merë nga dika qëna. A hatina ja? Merë nga se myti policia më dojti. Që, Qa o... ashtu? O shpejt! Keqë t'ka ka, po? O, jo mullë, qëra si presidenti, jo mullë, qëra. A kuj qica? A kuj qica? Asko. Fajm derit, po sot Hamza, a ki qica. Ku, që shë ka bani? Sa po e bleva... Kisë Kisë të i Hamza. E bleva atë motorin ato me drita. Onash. Apo kupten? Puna këtë të veqo, si qërë jo! Që to video e në matë mira, e. Une, jom qëta shtu ndaj qëtu në shpi, me Hamzën edhe sa e kryva një video, veç ku kur erdhë kani, thash pse mos me lonë. Normal, se veç që to video e në matë mira edhe kesh të folë, se më të po video. Qërë policia edhe këtu e... Ku, roqaj. Ku... Qëta policë përdoj me milion rahat, a do na milion na rahat policin? Vale, oho. A? Une kur kelon ti me lut mu, une më ka arë policia, e Po? une e ka marë kalashe veç atina që ka grajta. Helikopteri veç atina ja ka më putë, që të kanë ratë Jo, mërë! unë. Po, vale. Ti madhje. Maj malë se ti. Po. Qo, qo? Që ba? Ban, ban, Hamza, ban! Ban për me? Ban e! U, që ka u bo kështu? Ha? Ban për me? Së di që ka bo? Oh. Ma qaj ti. A u tut, ha? Oh. Ka shkoj më mërë Përmendoj për me... njeri, e mu Përmendoj hidrën. me që ti mi pas kretë këllë pare. 28 milion. Qëra i zëtë një atë u cilë me aeroplan, ha, Ada, adi kani. mi ta dhe ta mi ti, vaj mi Me ta mi. mytë, ha? Po. Së mundë me mytë, ka? Po, mundem. Së mundë se i ka qitë. Aja, së po dhe. Që, pshë, së mundë me mytë, që ja prishim këto. Ma më që A, se. pshë. Hamza sa mytë, ej! Që që ka Ku? marë? Mëtë, shpej, shpej. Pretëm ty pi të zepelin ej! Ajë që zhdri poshtë du... Zhdri poshtë du Shpërthaj, me këty, shpërthaj. rish aty, rish aty. Ha! Shpërthaj. O, O! veç, qyrë Re, se pi këtu du me këty. Rish aty. Ajë dhe pak afro këtona. Afro dhe pak qëtu. Afro. Afro, ej, afro. Ku, qyri këto? Shpej, shpej, shpej! Bane, o, rash! Ja, mirë. Hajde, shpej, Ate pa! tash. Ulli pak, ulli pak. Ja. Zboni me hyp, veç u treva.
Sa është vjen deri fort dhe s'më dhe shumë qo. Ku të këtë kufera qëtu e? Kani pëse se mora më në mora. Prit po vijej, prit që ty. Aj, dan, çka dan ko? Ku? Afro. Ton këto kofera i mua. I edhe qëta policë më gjatë në mërë burë. Tire dhe sterin, bro. Lester, hek mësë Ade, të hekmi. këllit. Që ade shpejt, hek. Një milion të ade që hek. Ade, miro tash. I hek, a që... Ku ka ton kjo nelt? Dhe që mos... Vje, mo, tani, Jo. që është por? Ah, Pështova. këqyshme. Hajë gjëju. Shua e ku shkoj. Këtë jë mbo uja, pëshe? Hajë qërë. Huuu! Që shkam shpërët. Ku... Po gjallë. Po, më duket. Dhe, një. Mua mëre, du sa mi të karakterin. Që kjo si ti? Ku në kalon, mërvo. Jesë mërvo, Që, hekem prej malit. Hekem prej malit. Në kilon në malin me kofera. Falni që s'mundën e me ndi kanin, se s'është në Skype. Oho, e të ngoci, Kështu edhe një të rale, si isha dek, të ngëto a dek njeri, më rrgullë. Po, dek. Aj, këse prej për tushit. Në Këse. këtu ja. A këse më në? Ku? Të marrëm i shtë pare. Oho! Nga për pare. Shko drejt, ga. Aj, haj, hini fer. Ha? Ha. Më Left. qiti mu, rrjeti. Se mba që jonë pun këta, ose këta dy ti ka qitë. Edhe këto e ka qitë, të vrojë që tash se të pa qitë. Dvrova ka një pa qitë. Kuna ka qitë që tu, mi disë molit. Nejse Ah. shok kjo ke, veç një video e shkurt, gëto, me hamzën që tu, edhe me kanin, po e qiti mund ka qitë rjeti. Hai këtë prej për fund. Ja, po thush me këtyja? Po. Po i dal dili, se zbonë kështu pa dal dili. Au. Ku? E vrova gurin e myta. Ha? Unë isha qarë, me dim. A, e myta gurin me kryu, thuj gurin ju ne jo. Qa që ka mas miri? Wow! Bravo! Në dili. Ti po kësen, ha? Po. Ma, a pëshë se jemi të mi të shu që to? Në gjirimet. A dhe mërë mo del dili mo, që hi ako ka të shkua tona. Që ta smuj, që. A e gati me këty? Shumë i në nëllë, a i vetë bjen tash. Këse ti? Këse? Oh! Ma myte karakterin, ma prishej. Të më Hadi bo për kështu. fund gjuj, merë diçka. E, prit. Merë. Që, Qerë, hini kjo. erë, mirë. Hini. E zlo hek nga pishtujt. A, me në, a? O, që e ka bo në erkancë. Ku o keri? Oh! Dhe që ka mare. Oh! Suj me hypë që atë Qutat! A din qka, hajde, prit, kalzoj gjithi, o, që ka marrë njeri. Qita, prit! Po kjo shpejt Hyp është. dhe! Hek na pishtujt, bur! Va, ti kime krajt. Hajde shpejt, turbo futja. Në që që?
Po kjo mund me afu turbo. Qo e qfar jumpi? Jumpi dështum. Deri qëtu muj, mos muj, se mbet. Një mona ti me që to qitësa, a ke mërë to? Heke, heke, me ka të zëqka. O Erkanz, qitë në atje në banes. Qo mërë me qitësa se s'mundër që ashtu ljo po. Qa ashtu? S'po mundët me ypli, vrejt e piqa ty. Qa ashtu? Fryje tash dika. Fryje ku dush. Oh. Jo mi ti zdeti që në Maze Bank e. Maze Bank, ha? Oh, që tash pak para se me rokin duhet me na pështu. Bravo. Qfar gjompi. Qfar sirenet mire kofi të spenina. Që kjo kërë u bo time travel, do të zdi sa mila me kalu me që të kërë. Eja, kia ty në të qica boost me afut, boost me qëto. Ta shtri alia mi disë qytetit. Ma, no, e pranë shkoj. Ka shkoj mëre? Ma, e pranë. Qfar sirene e? Qa ka mërë këtu në elë? Me sprej? Këtu duhet me zbulu në qëtu diqka. Kresh pi bot. Po pi të në aty në qicave, normal se bëhet kresh. Po ndalë në që të që, edhe ma mërmendje se u ka përgjy që ki video, mos më bërë share, like, comment, edhe shijem video në...